thëmë të një me pregatit janë. Sot do pregatis një poq, pak më ndryshe, do e bëj me peta të rkachme të baklavos, por po deshet mund që ta bëni edhe me peta të bëra vetë në shtëpi, por kështu është një mënyrë shumë e shpejt dhe e lehtë të pregatitjes. Këtu afër meje kam shkrir 70 gram gjalp, po deshet mund ta bëni edhe me margarin ose me vaj, por unë po e bëj me gjalp. Tani se cilën petë, do vazhdoj që ta lyej kështu pak. Do vazhdoj një herë që ta mbështjell kështu në formë roleje. Vetëm do e rrudhosim kështu në këtë mënyrë. Dhe do i rendis në tepsi në të cilën e kam lyer me gjalpin e shkrir. Vazhdoj një herë kështu. Pregatisim të gjitha petat në të njëjtën mënyrë. Është shumë e thjesht në mbështjellja, vetëm në mbështjellim një herë rrollat dhe e rrodhosim kështu në këtë mënyrë. Të duken të gjitha pasi kam renditur në tepsi, ndërsa nga gjalpi i cili kam mbetur, vazhdojmë i lyejmë kështu nga pak edhe përmbi se cilën. Dhe tani në furtë nxehtë, 220 gradë, duke i pjekur dikun prafërsisht 20 deri në 25 minuta. Ndërkohë që paqa është duke u pjekur, unë i kam zier dy kofsha pule pak më të mëdha, sepse edhe këto do na nevojiten për këtë recetë, po deshet recetën mund ta bëni edhe me mishviçi. Gjithashtu do përdor edhe 200 ml ujë ku janë zier kofshat e pulës. E që është gati, do e le që të ftohet dikun prafërsisht 5 minuta. Ne pas 5 minutave, me lëngun e mishit të pulës, kështu nga pak, do e zbusim paqen. Mos shtoni shumë, nga një lukë është mjaftueshëm. Ne do vazhdojmë edhe që ta zijem edhe paqen tjetër që do e hedhim përmbi. Në një enë më të thellë, do shtoj 250 ml ujë. Ujë do shtoj gjysmë lugë çaj kryp. Do shtoj tani ujin që ta vendoj mbi zjarr mesatar. Në një enë tjetër më të thellë, do shtoj një gotë 250 ml-she me kos. Në qofse ju doni më shumë, gjithmonë mund që ti dyfishoni masat që unë për i përdorë. Një të kuqe të bezës dhe një lukë gjelle të plot me mjallë. Përzijem që të fitojmë një masë të mirë dhe homogjene dhe do presim dërisa ujë që kemi vënduar në bizjarë të filon që të vlon. Tani të ujë që po vlon, bashtojmë dhe eshtojmë pjesën që e pregatitëm dhe do përzijem dërisa të troshet dhe të formohet një pastë e mirë homogjene. Do trashet shpejt dhe të mpërzien e pandër prejt që mos të formohen brenda trupa. Kështu pra duhet të duket, kjo lloj poqe duhet të jetë pak më e fortë. Dhe tani, me poqen e pregaditur, hedhim nga pak mbi secilën pjesë të poqes prej koreve të baklavës. Tani me miqin e pulës, të cilin e ka të coptuar kështu në këtë mënyrë, vazhdojmë, shtojmë, mbi se cilën pjesë, kështu nga pak. Dhe tani për fund, këtu kam shkrir dy lukë gjelle gjalp dhe kam shtuar pak piper të kuq, për të dhëm pak pamje më të mirë paqës. Dhe kjo poq servohet me një herë.